Në vitin 2006 fitova të drejtën e studimit në Universitetin Publik, por zgjodha Universitetin Europian të Tiranës. Në UET gjeta motivim, si dhe kushtet bashkëkohore për formimin tim. Këto 5 vjet njoha botën përmes dijes, si dhe u aftësova për profesionin dhe tregun. Pas 5 vitesh, zgjedhja ime rezultoi e duhura. Renditja e UET si universitet i parë e dëshmon këtë fakt. Vazhdojnë super ofertat në Vodafone Club. Tani, edhe më shumë minuta dhe SMS me paketën javore. 1200 minuta, 600 SMS dhe 50 MB internet 3G për vetëm 300 lekë në javë. Vodafone Club, komuniteti numër 1 në Shqipëri. Power to you. Vodafone. Designed to test limits. Designed to be brilliant. Designed to intrigue. Designed to break through. Introducing Precisionist, the world's most accurate watch with a continuously sweeping second hand. Bulova, designed to be noticed. Puna po ecën shumë mirë. Investimi që bëra po funksionon. Tani kam nevojë të blej më shumë mall. Është fare e thjeshtë. Merr një kredi për kapital punues, bëj një parapagim më të madh dhe përfito ulje çmimi. Ndërkohë, unë kam edhe shpenzime të tjera që nuk presin. Edhe për këtë e kemi zgjidhjen. Përdor overdraftin për pagesa të shpejta e të shpeshta. Ishte zgjedhja më e mirë për biznesin tim. Me financim për kapital pune, biznesi juaj do të funksionojë më lehtë se ç'e keni menduar. Çdo gjë do të ecë më shpejt. ProCredit Bank, më shumë mundësi për biznesin tuaj.